4 anije pa personel janë ndër mjetet që janë shtuar ishtazi Marinës së Shteteve të Bashkuara. Ato quhen Sea Hunter, Sea Hawk, Nomad dhe Ranger. Këtë verë Marina I dha qasje të posaçme në Zërit të Amerikës për t'i fotografuar ato për herë të parë. There is no water, there are no toilets. Nuk kanë ujë, nuk kanë tualete. Drejtohen nga njerëz vetëm kur dalin dhe hyjnë në port, për arsye sigurie. Thot komandanti Jeremiah Daly, të cilit I u lejuat të japë Zërit të Amerikës një intervistë audiofonike. Komandanti Daly drejton divizionin e parë të anijeve të telekomanduara, ose siç quhen ndryshe anije-dron. Ai thot se këto anije pa personel në bord, të cilat momentalisht telekomandohen nga larg, do të mund të ndihmoj një ditë marinën amerikane që të patrulloj më mirë 165 milion kilometra katror të oqeanit paqësor. Japonia, Singapori, Korea Jugut dhe Kina kanë programe për prodhimin e anijeve pa drejtues në bord. Randy Shriver, ish zyrtari I lartë në Pentagon për rajonin Aziz, thot se anije dron janë të rëndësishme për të mbajtur të lirë dhe të hapur rajonin Indo-Paqësor, ndërkohë që Kina po zgjeron dhe po forcon praninë e saj ushtarake. The spaces that are contested are certainly growing and I think hapësirat për të cilat konkurrohet janë duke u shtuar dhe mendoj se kanë kosto më të ulët mjetet detare autonome apo pa personel, qoftë në nujore ose të sipërfaqes. Përdorimi I tyre mund të shtrihet më tej, pa rrezikuar jetët e marinarëve, thot zoti Shriver. The lives of sailors. James Evans, ekspert në qendrën Stimson, ka shqetësimin se këto anije mund të përbëjnë një objektiv më tërheqës ushtarak. China for one might regard Kina për shembull mund ta konsideroj një anije pa personel si një objektiv jo aq të rrezikshëm ndaj të cilit mund të testoj raketat kundër anijeve, thot ai. Zoti Zibens thot se me gjithë këto shqetësime, anijet pa personel mund të jenë thelbësore për t'u përgjigjur një blokade kineze ndaj Tajvanit. Komandanti Daly thot se anijet pa personel duhet të bëhen pjesë integrale e forcave të armatosura amerikane brenda pak vitesh.